përdriton Selmanajn, deputeti nga radhët e lidhjes demokratike të Kosovës, ka dilema, pasi që çdo gjë po bëhet e qartë, nuk mundesh me qenë dhe me Amerikën dhe me përkraj Albin Kurtin. Këtë deklaratë e Selmanajt vjen, pasi që ambasadori Amerikan në Prishtinë, Jeffrey Ovenier, tha pas në shkrimit të grantit 34 milion eurosh, se për kushtimi SBA-ve ndaj popullit të Kosovës, nuk do të thotë që vlen edhe për qeverinë. Miku i mirë në ditët e vështira, e filloi shkrimin e tij Selmanaj në Facebook, duke përdorur një fjalë të urtë popullore shqiptare, pas fjalëve të Ovenierit dhe ndihmës amerikane për Kosovën. Edhe pse i zoti shtëpisë ka ndërruar kaje dhe ka dëmtuar marrëdhëniet me aleatin e përhershëm të Kosovës, SBA edhe një herë na konfirmon se ndryshe nga qeveria e Kosovës, Amerika nuk e braktis interesin e popullit të Kosovës, potencoi deputeti i LDK-s. Ndryshe, Ovenier në konferencë për media të mërkurën ka përsëritur se SBA-ja është sfiduar disa herë nga veprimet e kryeministrit Albin Kurti, që ka ndikuar në cilësinë e marrëdhënieve mes SBA-s dhe Kosovës. Megjithatë, pas marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar, në vlerë për 34.5 milion dollar, diplomati amerikan ka theksuar se përkraja SBA-ve, por popullin e Kosovës do të vazhdojë sepse ajo nuk vjen si rezultati politikave apo veprimeve të një qeverie të caktuar.